Ne duhet të kuptojmë se Perëndia dëshiron ta shijojmë jetën që ai na ka dhënë. Dhe ne duhet të çlodhemi. Dhe jo vetëm të çlodhim trupin ton, por të kemi edhe një çlodhje të brendshme. Ne nuk duhet të shqetësohemi për diçka gjithkohën e të mos përpiqemi që gjithmonë të gjejmë përgjigjen për një problem, apo të përpiqemi të arsyetojmë çdo gjë që nuk e kuptojmë. Ne nuk mund të kuptojmë gjëra dhe të mbijetojmë, sepse Perëndia i kupton, ai i di. Amen. Kështu kjo çështja e fajit ishte vërtet shumë e vështirë për mua. Dhe unë mësova fuqinë e rrëfimit të fjalës. Perëndia do t'i plotësojë nevojat tuaja, ai do që të keni një bollëk dhe më shumë që të jeni bekim për të tjerët. Unë nuk e kuptoj se përse fetarizmi i vjetër i vdekur dëshiron që kushdo që është i krishterë të jetë i varfër dhe i mjeruar dhe të endet kokvarur duke u ndjerë i dëshpëruar. Po them kjo është ligësi. Nuk është vullneti i Zotit. Do të plotësoj të gjitha nevojat tuaja sipas pasurive të mia në lavdi përmes Jezus Krishtit. I jepni dhe do t'ju jepet, një masë e mirë, e ngjeshur, do të derdhet mbi ju. Sillni të dhjetat në shtëpinë e thesarit dhe unë do të hap pragjet e qiellit dhe do të derdh mbi ju aq shumë bekime sa të mos keni vend ku t'i shtini. Tani, jo të gjithë kanë të njëjtën sasi dhe jo të gjithë do të jenë të pasur, por besoj se Perëndia dëshiron të plotësojë nevojat tuaja. Amen. Dhe i gjitha kjo mendësi fetare mua thjesht më zemëron, sepse ajo vjedh atë që Jezusi vdiq që njerëzit e tij të kenë. Ju mund ta shijoni jetën dhe nuk ka pse ta kaloni jetën tuaj duke u ndjer fajtore të dënuar për çdo gabim të vogël që keni bërë. Arsyeja pse Jezusi erdhi është sepse do të ishim shumë të dëshpëruar, po të ishim vetëm, sa nuk do të bënim gjë tjetër veç se do të bënim gabime. Dhe ju mund të shpëtoheni kokë e këmbë, përsëri do të bëni gabime. Sepse përsa kohë keni mish njerëzor, nuk do të bëni çdo gjë mirë gjatë gjithë kohës. Unë mësova fuqinë e rrëfimit të fjalës së Perëndisë. Dhe mendoj se e kam përmendur dhe më parë dhe ndoshta e kam thënë miliona herë në jetën time, unë jam drejtësia e Perëndisë në Krishtin. Dhe kjo i zemëron njerëzit fetar. E pa kush mendon se je ti? Ju nuk e dëgjuat pjesën në Krishtin. Unë jam drejtësia e Perëndisë në Krishtin, jo në veten time. Ju duhet të dini ndryshimin mes kush jeni dhe çfarë bëni. Unë nuk bëj çdo gjë mirë, por e di se kush jam në Krishtin. Po ju them diçka, mua më vjen shumë keq kur më katoj. O, sa keq më vjen, sepse e dua Zotin dhe nuk dua ta zhgënjej atë, vërtet. Por ai tash më di çdo gjë që unë do të bëj para se ta bëj. Ju nuk jeni surprizë për Perëndin. Ai nuk tha, "O, mos, nuk e dija se do të ishe kështu." Ne themi, "O, besoj se Perëndia është i zhgënjur." Ai e dinte se ç'do të bënit para se ta bënit. Perëndia është zemrën e njeriut. Dhe ju sigurisht që merakoseni thellësisht për marrëdhënien tuaj me Perëndin, ndryshe nuk do të kalonit gjithë ditën këtu, duke më dëgjuar mua të flas këtu sot, ndërsa jam duke predikuar fjalën e Perëndisë për ju. Dhe Perëndia është zemrën tuaj. Bibla thot se kur fjala mbillet në zemrën tuaj, Satani vjen me një herë dhe përpiqet ta vjedhë atë. Dhe një nga mënyrat se si ai e bën këtë është kjo, kur ju vini këtu dhe dëgjoni gjithë predikimin tim. Ju bën të zemëroheni me dikë që është duke dalë nga parkimi. Forca. Ose të grindeni me dikë jashtë tek stenda e librave se kush do ta marrë serinë e fundit mbi dashurinë.
Po, kam dëgjuar 2 gra që grindeshin tek stenda e librave se kush do ta merrte serinë e fundit mbi dashurinë. Dhe të dyjave u nevojitej ajo seri. E dini, mishi është budalla. Kjo është ajo që mund të thoni për të. Mishi bën vetëm marrëzira, ai është budalla. Por lavdi Zotit ne kemi urtësinë e Perëndis në brendësinë tonë. Dhe po ju them se për çfarë jam mirënjohse, unë jam shumë mirënjohse për bindjen e frymës së shenjtë. Oh, Perëndia im, më kujtohet kur I keq trajtoja njerëzit dhe nuk e dija se e bëja atë. Mirë, tani, në momentin kur, sikur edhe fare pak të kem një qëndrim të keq, apo grindavec kundrejt dikujt jam, e kuptoj atë. O, Perëndi, më vjen shumë keq. Dhe nëse duhet ta bëj, them personit më fal. Kur mos keni frikë të thoni po, isha gabim, më fal. Dhe mos nxirrni justifikime, thoni më fal, e kisha gabim. Kjo ju bën të lirë. Dhe I thot shumë të tjerëve. Kështu unë fillova të rrëfej, unë jam drejtësia e Perëndis në Krishtin, e bëre shenjtë me anë të gjakut të qengjit. Asnjë armë ngritur kundër meje nuk do të ketë sukses, por çdo gjuhë që do të ngrihet kundër meje do t'i provoj se e ka gabim. Dhe unë do t'ju jap një listë të shkurtër me disa gjëra. Kjo është një detyrë shtëpie për ju. Ndoshta do t'ju duhet të bëni listën tuaj, sepse nuk do ta mbani mend këtë kur të dilni nga salla. Mirë, po sikur çdo ditë. Ju të thoni me zë të lartë. Nuk ka përse t'ja thoni dikujt, sepse askush nuk do ta kuptonte, madje do t'ju bënte të dukeshit krenar. Por janë fjalët kanë shumë fuqi. A e kuptoni këtë? Fjalët kanë fuqi, dhe sa më shumë ju I flisni ato, aq më shumë filloni t'i besoni ato për veten tuaj. Kështu kur unë them flisni fjalën, nuk po them se duhet të thoni unë do t'jem milionere, do t'jem presidenti I kompanisë. Po them se ju duhet të thoni për veten tuaj atë që Perëndia thot për ju. Po sikur të thoni, unë jam I dashur nga Perëndia. Unë jam I vajosur, unë jam I talentuar, unë jam I veçantë, ka vetëm një si unë. Unë nuk jam aksident, Perëndia më krijoi mua me duart e Tij. Unë po rritem frymërisht çdo ditë. Çdo ditë unë po ndryshoj nga lavdia në lavdi. Mua më pëlqen vetja ime. E dua veten time. Më kënaq vetja ime. Unë po eci në vullnetin e Perëndis. Jam plotësisht I falur nga të gjitha mëkatet. Perëndia ka një plan për mua. Unë do të bëj diçka të madhe me jetën time. Si mendoni se tingëllon kjo? Po them seriozisht, si mendoni se do t'ju ndryshojnë ju këto fjalë? Por ka ndoshta shumë pak njerëz këtu që e bëjnë këtë. Sa nga ju këtu thonë gjëra negative për veten e tyre me gojën e tyre? Unë jam shumë budalla. Unë kur nuk bëj asgjë mirë. Jam shumë I shëndosh. Këmbën e kam shumë të madhe, hundën e kam të madhe. E urej veten time. Do të doja të dukesha si ti isha kështu, do të doja. Mirë, ju nuk do t'jeni kur dikush tjetër, keni ngecur me veten. Kështu duhet të mësoni si ta doni veten. A mund ta imagjinoni si do të ndryshonte jeta juaj nëse vërtet do ta përqafonit veten dhe do ta pëlqenit atë që jeni? Mjaftu përpo që t'jeni si gruaja e pastorit apo si fqinja pranë jush. Dhe e dini, unë I kam treguar historitë e mia, them që nuk do t'i tregoj, por I tregoj prap. U përpoqa ati isha si Devi, sepse ai është vërtet njeri I qetë, I përmbajtur dhe unë jam Përgjigja e Devit për çdo gjë është hidhe me rakun, ndërsa përgjigja ime është gjeje vetë një zgjidhje. Lavdi Perëndis nuk jam më ashtu, por nuk jam aq e mirë sa ai në hedhjen e merakut. Dhe ndoshta kur nuk do t'jem ashtu, e dini çfarë, nuk ka problem. E dini pse nuk ka problem? Sepse unë jam kjo që jam dhe po ndryshoj sa më shpejt të mundem dhe Perëndia më njeh mua dhe njeh zemrën time dhe e dini, Perëndia më pëlqen kështu si jam.
Dhe sinqerisht, kjo është dashuria e vërtet, kur ju e pranoni një person ashtu siç është, sepse ju besoni se ai po bën më të mirën e tij në pikën ku është tani. Kjo është ajo që admiroj tek Devi, ati i pëlqen personaliteti im luftarak. Ndonjëherë unë them duhet ta ndryshoj këtë, ai thot, "O jo, të lutem mos. Unë jam si argëtim për të." Kur Devi dhe unë u takuam, unë poloja makinën e mamaz, ai po flirtonte me mua, ai tha, "Hej, kur të mbarosh, a do ta larsh dhe makinën time?" Unë i thash, "Nëse do të lar makinën, laje vet atë." Dhe ai thot se gjëja që mendoi ishte, "Kjo vajzë është për mua." Kështu, ai donte të martohej, ishte lutur për një grua dhe ai bëri një gabim të madh dhe i kërkoi Perëndis dikë që kishte nevojë për ndihmë. Perëndia ju përgjigj lutjes së tij, o si ju përgjigj lutjes së tij. Por ai tha se e kuptoi se unë do të isha një sfidë dhe atij i pëlqeu kjo. Dhe unë përpiqesha, unë thjesht nuk doja të isha ashtu siç isha. Nuk më pëlqente zëri im, nuk më pëlqente kjo, nuk më pëlqente diçka tjetër. Kur nuk do të kisha shumë flok, sepse floku im është shumë i holl, nuk është i imët, por është si flok bebeje dhe kështu. Unë doja flok të gjatë dhe unë doja të isha bjonde dhe floku im ishte i errët dhe doja të peshoja më pak. Ne gjithmonë dëshirojmë diçka që nuk e kemi dhe që kur nuk do ta kemi. Dhe ndonjëherë nuk ju pëlqejnë njerëzit që kanë atë që ju do të doni ta kishit. Forca, sa nga ju këtu, i urrejnë njerëzit e dobët. A nuk ju pëlqen, a nuk ju vjen i natë kur një person i dobët thot, "Oh, është ora 5 dhe unë kam harruar të ha." Po them, unë mund të harroj fëmijët e mi diku, por nuk harroj të ha. Dhe pastaj e dini ishin edhe ato super mamat, po them ato mund të bënin gjithçka. Ato pikturonin, ato qepnin, ato kishin kopsht me lule, rrisnin perimet, po them. Dhe ajo që unë doja të bëja ishte të qortoja djallin e të predikoja dikujt. Forca. Dhe po ju them diçka. A është dikush nga ju këtu i lodhur duke luftuar me veten e tij? Unë madje nuk gjej fjalët ju them. Nëse jeni sadopak në këtë zonë për të cilën unë po flas, unë nuk di se si mund t'ju a them se sa shumë do të ndryshoni ju e se sa shumë do të ndryshoj jeta juaj, nëse ju do të arrini paqen me veten tuaj. E po si mund ta pëlqej veten kur sillem kështu? Sepse ju po rriteni. Ju po rriteni dhe po ndryshoni. Mateu 5:48 në Biblën e amplifikuar thotë, "Jini pra të përkryer", dhe ky është një shkrim i frikshëm. Por Bibla e amplifikuar shpjegon se ç'do të thotë kjo, duke u rritur drejt pjekurisë së plotë të perëndishmërisë në mendje dhe karakter. Duke u rritur. Pa arritur ende, por duke u rritur. Nëse dëshironi të jeni gjithçka që Perëndia do të jeni dhe çdo ditë ju po bëni më të mirën tuaj për të qenë më shumë si Perëndia. Dhe ju do të dështoni sot, por nesër do të filloni përsëri. Doni vullnetin e Perëndisë. Jeni dakord me Perëndin kur ai sjell bindje në jetën tuaj për diçka. Por nuk mund të rriteni nëse ndjeni fajtor gjithkohën. A jeni duke e kuptuar këtë? Ju nuk mund të rriteni nëse ndjeni fajtor gjithkohën. Pali tha se ai rente pas përsosmërisë, por ende bënte gabime. Apostulli Paul bënte gabime. Ju i njihni këto shkrime, Filipianëve 3:10 deri në 14, që të njoh atë dhe fuqinë e ringjalljes së tij. Dhe pjesëmarrjen në mundimet e tij,
duke u bërë vetë i ngjashëm me të në vdekjen e tij. Po, thot, nëse do të jemi si Krishti, do të kalojmë vuajtje. Kam folur më parë për këtë. Që në ndonjë mënyrë të mund t'ja arri ringjalljes prej së vdekurish, jo se unë tashmë e fitova çmimin ose jam bëri përsosur, por po vazhdoj të rend për ta zënë, sepse edhe unë u zura nga Jezu Krishti. Vëllezër, sa për vete nuk mendoj se e kam zënë, por bëj këtë, kam harruar ato që kam lënë pas dhe duke u prirur drejt atyre që kam përpara. Për mëkatet tuaja është paguar tashmë. Ju nuk duhet të paguani. Ajo që duhet të bëni është të besoni. Pendohuni dhe besoni atë që fjala e Perëndisë thot. Pranojeni atë. Dhe vazhdoni të rendni drejt nivelit tjetër të rritjes, ju do të rriteni gjithë jetën. Mirë, sa nga ju, ndonjëherë ende pyesin veten e janë shpëtuar. Ata mendojnë, Perëndi, si mund të jemi shpëtuar e të veproj kështu? Po them, unë shoh ëndra të çuditshme. Her pas here shoh ndonjë ëndër dhe zgjohem e mendoj, a jam vërtet e krishterë? Pali hidhte një hap besimi dhe I haronte gabimet e tij. Më lejoni t'ju lexoj diçka që mendoj se do t'ju pëlqej. Historia e udhëtimit të fajit. Nuk kisha planifikuar ndonjë udhëtim në këtë kohë të vitit, por përsëri e gjeta veten duke paketuar me ngut. Udhëtimi do të ishte I pakëndshëm dhe e dija këtë që më parë, dhe nuk do të sillte asnjë të mirë. Po flas për udhëtimin e përvitshëm të fajit. Preva biletën për atje, do të doja të kishte një avion. Ishte një udhëtim I shkurtër, mora valixhet që nuk I kalova te kontrolli, kështu që duhet I mbaja gjatë gjithë rrugës vet. Ato ishin rënduar me mira kujtime të sikur. Askush nuk më përshëndeti në aeroportin ndërkombëtar të qytetit të Keqardhjes. Them ndërkombëtar sepse njerëz nga e gjithë bota vinë në këtë qytet të zymt. Ndërsa u regjistrova në hotelin e fundit, vurare se ata do të bënin festën më të rëndësishme të vitit, atë të Keqardhjes. Sigurisht që nuk do të doja ta humbisja këtë rast të mirë, sepse shumë qytetar të nderuar do të ishin atje. Së pari familja Bër, si kur të kisha bërë, mund të kisha bërë, duhet të kisha bërë. Pastaj vinte familja Kisha. Ju ndoshta e njihni klanin si kur të kisha. Sigurisht mundësi do të ishin aty të munguara e të humbura. Por familja më e madhe ishte e djeshmja. Ajo ka shumë pjesëtar dhe secili do të ndante një histori të trishtuar. Pastaj ëndrat e shuara do të bënin shfaqje. Familja shfaji tyre do të tregonte histori dhe justifikime për gjërat që kishin dështuar, dhe çdo histori do të duartrokitej nga nuk është faji im dhe nuk kisha ç'bëja. Dua të them, nëse e doni këtë histori, mund ta shihni në internet. Shkruani historia e udhëtimit të fajit dhe do ta shihni me emrin tim. Pastaj ëndrat e shuara do të bënin shfaqje dhe familja shfaji tyre do të tregonte histori, e lexova këtë, mirë. Që t'i bie shkurt historisë, shkova në këtë festë depresionuese duke ditur se s'do të kishte përfitim. Dhe si zakonisht u trishtova shumë. Por ndërsa mendoja për të gjitha historitë e dështimit të sjella nga kaluara, arrita të kuptoj se I gjithë ky udhëtim dhe festat e Keqardhjes mund të anulloheshin prej meje. Unë fillova të kuptoj se nuk isha pse t'isha atje. Nuk ka përse t'jem e trishtuar. Një gjë vazhdonte të rinte në mendjen time, unë s'mund ta ndryshoj të djeshmen, por unë kam fuqinë ta bëj të sotmen të mrekullueshme.
nuk mund të ndryshoj të djeshmen, por kam fuqin të bëj të sotmen, të mrekullueshme. Unë mund të jem e lumtur, e gëzuar, e përmbushur, e inkurajuar dhe inkurajuese. Duke e ditur këtë, u largova nga qyteti keqardhjes me njerë dhe nuk lash adres. A më vjen keq për gabimet që kam bërë në të kaluarën? Po. Por nuk ka asnjë mënyrë fizike ti ç'bëj ato. Nëse planifikoni një udhëtim në këtë qytet, ju lutem anullojini rezervimet tuaja. Në vend të kësaj, bën një udhëtim në vendin fillo përsëri. Më pëlqeu aq shumë ky vend, sa që tani do të banoj aty për gjithmonë. Fqinjet e mi janë unë e fal veten time dhe fillimet e reja. Nuk ka përse të mbani me vete valixhe të rënda, sepse ngarkesa ju hiqet nga shpatullat sapo mbërini aty. Zoti ju bekoft në gjetjen e këtij qyteti të ri. Ju mund ta gjeni atë. Ai është në zemrën tuaj dhe kur ju mbërini atje, ju lutem më kërkoni mua, jetoj në rrugën unë mund ta bëj. Tani mos kini frikë të hidhni një hap besimi dhe të thoni a mund të jetë kjo për mua? A mund të mos jem i dëshpëruar për 2-3 ditë sa herë që bëj ndonjë gabim? A mund të kërkoj dhe të marr vërtet falje dhe pastaj të eci përpara? A duhet të jemi dëshpëruar për ca kohë? Në të vërtetë jo nëse besoni tek gjaku. Dëgjoni, nën beslidhjen e vjetër, mëkati vetëm mund të mbulohej. Dhe ju e dini, kur diçka mbulohet, diçka e shëmtuar mbulohet, ju e dini se është aty. Kështu kjo përsëri, sikur ju trondit, ju keni frikë se dikush mund ta zbulojë ta shoh. Por në beslidhjen e re, mëkati nuk është i mbuluar, ai është i hequr, është i pastruar dhe lar plotësisht. Nuk ka lënë asnjë shenjë. Gjaku i demave dhe dhive mund ta mbulojë, por gjaku i Jezusit e pastron dhe e largon plotësisht atë. Madje heq edhe shenjën e mëkatit. Një nga himnet e vjetra thot diçka për pastrimin e njollës së fajit. Shpresoj ta kuptoni këtë. Unë dua që ju të dini prej këtej, me një qëndrim të ri. Unë e di se kam të meta, unë e di se bëj gabime, unë e di se do të vazhdoj të bëj gabime, por unë e dua Perëndin dhe ai më do mua. Dhe unë do të kem një marrëdhënie të mirë me veten. Unë do ta shijoj kohën që kaloj me veten time. Sa më shumë ta pëlqeni veten, aq më shumë do t'ju pëlqejnë të tjerët. Amen. Sepse do të jeni të këndshëm për të kaluar kohë me ju. Njerëzit frymërisht të pjekur nuk e harxojnë kohën e tyre duke u ndjerë fajtor për çdo gabim që ata bëjnë.